Oni sa na na Abu Dhabi për para ca kohësh, që vajtëm për këtë marrëveshje për ndërtimin. Edhe më tregoi ai ministri i jashtëm i Emirateve një rast tipik. Se isha me Arbenin, Armetajn, edhe i thash ky, thash është ministri i ndërtimit. Kur ishte ministri i financave, nuk ishte zot që i merrte 100 darë për të bërë diçka. Tani që është këtu, ky është ai që lufton me ministrin e financave si të marrë më shumë për ndërtimin dhe duke ditë ato mekanizmat edhe ja del. Ai tha, ne kemi pasi rasta që ministri i arsimit këm gullte me të madhe për të marrë një fond për x gjë, një qëtë si kapë, dhe, edhe u bë konflikti mafë. Nuk e pranon dhe ministri i financave. Shkruaj letra, a i kundër, përfundoj sherri të princi, nuk u zgjith. Basa kohësh, ky ministri i arsimit u bë ministri i financave. Edhe ministri i financave, ministri i arsimit i riu, i shkruan një letër, i thotë në vijim të korespondencës tonë, po gjithë korespondencën e kishte bërë ky vetë. Në vijim të korespondencës tonë kërkoj nga ju që të merret në konsiderat kjo. E përgjigja e këtij ishte jo, nuk bëhet.